20 bursa për fëmijët jetim janë dhënë sot nga kompania Eagle Mobile. Ajo do të mbështesë financiarisht të rinj për një periudhë 3 deri në 4 vjeçare. Projekti ka gjetur përkraje dhe nga 24 biznese të tjera. Kompania celulare Eagle Mobile ka shpërndar 20 bursa studimi për fëmijët jetim. Disa prej tyre i përkasin policëve të vrarë. Eagle Mobile do të mbuloj të gjitha shpenzimet dhe mbështetja kompanisë do të jetë 3 deri në 4 vjet në varësi të institucioneve arsimore. Këta fëmijë vinë nga qytete të ndryshme të Shqipërisë dhe mbajnë bisupe histori të ndryshme të dhimbshme. Këta fëmijë që kanë një jetë të suksesshme shkollore janë përzgjedhur nga Eagle Mobile në bashkëpunim me shoqatat MNZ dhe më serioze në vend, që veprojnë në fushën e përgjegjësisë sociale. 10 prej fëmijëve do të studiojnë në kolegjet më të mira në vend, ndërsa 10 të tjerë do të ndjekin studimet e tyre në universitetet private në Tiranë. Këtë projekt e kanë mbështetur edhe 24 biznese të tjera që operojnë në fusha të ndryshme.